Po vazhdoni të udhëtoni me Boeing 104.6 në Radio Travel në Premium Channel dhe ne po ikim drejt Maltës së bukur ditën e sot me këtë vendi që në fakt na ka frymzuar jo vetëm ne, por edhe turistë të tjerë nga e gjithë bota që e kanë zgjedhur si vendin e tyre të pushimeve. Por ju e dini që bordi ynë nuk fluturon asnjëherë pa miq me vete dhe sidomos pa ata miq që kanë jetuar destinacionin dhe e njohin më së miri në të gjitha detajet e veta. Kështu që për ta pyetur për çdo detaj, ne do të kemi kënaqësinë që të kemi një vajzë nga Tirana, e cila quhet Esmeralda Kasa dhe ka disa vite që është vendosur në Maltë bashkë me partnerin e saj. Ata kanë krijuar kështu një sipërmarrje, një pastiçeri dhe bakery në Maltë dhe kanë një histori suksesi në fakt për të gjitha ato çfarë kanë arritur në këtë vend. Tashmë kanë edhe një djalë dhe jetojnë në Maltën e bukur. Jam shumë kurioze që ta pyesim për të gjitha detajet, për ëmbëlsira që ka te pastiçeria, janë shqiptare, a janë malteze, si janë recetat, çfarë bëhet atje. Kështu që le ta ftojmë pa humbur kohë në një lidhje direkte Esmeralda Kasa. Mirëmëngjes e dashur. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Si e zgjuar sot? Më thuaj pak si është koha në Malt. Mirë, jo keq, por sot po bëjmë pak shi. Çudi. Çfarë çudi në Malt? Prej sa kohë jetoni atje dhe në cilën zonë të Maltës jeni vendosur? Po, unë dhe bashkëshortim kemi 6 vite që kemi ardhur në Maltë. Kemi pas punuar më përpara punë të ndryshme. Kemi hapur furën tonë. Tashmë keni një. Tashmë keni një sipërmarrje apo jo? Po, po, kemi hapur një furë buke bashkë me bashkëshortin. Bashkëshorti prodhon bukat edhe unë proj ëmbëlsira. Ideale, si duket sikur po shkon deri më tani, a jeni të kënaqur me rezultatet që keni pasur? Jemi shumë të kënaqur, kemi 3 vite që kemi hapur furën. Jemi shumë të kënaqur, edhe klientët i kemi shumë të kënaqur me neve. Kemi maltez, kemi shqiptari, kemi të gjitha racat, nationalities. Për këtë doja të të pyesja, në fakt Esmeralda dhe isha shumë kurioze. Recetat që ju bëni, janë kryesisht të ëmbëlsirat, për shumë janë shqiptare, apo janë edhe malteze? Po, ne kemi një mix. Një mix përbërjesh, kemi malteze, kemi dhe shqiptari, kemi të gjitha, kemi dhe french, kemi italian, pata edhe këto gjonat e tjera. A janë maltezët kurioz për të provuar ëmbëlsirat shqiptare dhe cila ju pëlqen më shumë nga të gjitha ëmbëlsirat që kemi ne? Kur kemi hapur furën para 3 vitesh, ka qenë shumë e vështirë të fusim ëmbëlsirat shqiptare, sepse nuk i dinin. Nuk ishim provuar ndonjëherë tre leçe ose të hanin shëndetlije ose të hanin gjëra që ne kemi tipike tradicionale. Por ja arritëm qëllimit shumë mirë. Tani për krishtlindjen ne kemi shumë porosi nga maltezët me tre leçe, me shëndetlije, me baklava, gjithashtu. Asa yeah. Mirë. Po ata vetë çfarë kanë ëmbëlsirë tradicionale ata që e bëjnë kështu për festa? Siç kemi ne baklavan për shembull. U ka atë Christmas cake, është më shumë. Mm-hmm. Edhe në gjë tradicionale si që kemi neve, nuk është se ka. Mm-hmm. Kanë ato kanolit që janë italiane. Pa. Kanë një pudina malteze, nuk është se ka shumë varietete si që kemi neve në Shqipëri. Atëherë, besoj do t'i duan, do t'i përqafojmë varietetet tona duke i gatuar dhe ju më së miri. Çfarë pëlqen më shumë nga Malta? Flasim më shumë për klima, plazhet, apo fakti që është bërë një atraksion turistik? Më shumë për kohën, sepse ne jemi gati 8 muaj, kemi vetëm diell këtu. Edhe për plazhet, i ka shumë të bukura. Njerëzit mund të vinë ta vizitojnë vetë për 2 javësh, do keni një pushim pa para, nuk e di se çfarë mund të si ta shpjegoj, por është shumë shumë bukur. Jo më kot të zgjedhur. Edhe ne prandaj duam të vim në Maltë. Mirë se të vini, ne po nisemi për Maltën, pa dyshim, por do donim të dinim se nuk mund të pyesim njëri tjetër përpos jush, duke qenë se e njihni kaq mirë sepse jetoni prej kohësh. Çfarë na sugjeron të shikojmë sapo të vim në Maltë? Tani pa dyshim është Valeta, kryeqyteti është shumë i bukur. Kemi pastaj Popej Village, që është lozë edhe ai filmi i të famshëm Popej Village. Kemi Melihën, Bugjibën, Sliemën, pasa kemi dhe Gozën, që është ishulli tjetër i Maltës, kemi Kominën gjithashtu. Janë shka shumë vene të bukra, kemi Mdinën, që është shumë qyteti shumë më i vjetër. Mm-hmm. Nuk e di, pasa do juftoj këtu të fura ime në përkërkara. Pa tjetër, tu kemi ndalesën e parë.
Esmeralda, jam kurioze, na kanë thënë gjithmonë që Malta është një vend që e do shumë festën dhe ka një atmosferë fantastike dhe sidomos për festat e Krishtlindjes apo për ndryrimin e viteve. Më thuaj pak si bëhet Malta këtë periudhë. Po, shumë e vërtet, njerëzit tu pëlqejnë që të festojnë. Këtu përveç verës, tu edhe në dimër ka çdo muaj, ka çdo qytet ka festat e veta. Mm-hmm. To janë shumë çmendur të festojnë. Nuk e di, janë si me shqiptarët, si kur mblidhemi për festa. Ashtu sa mirë. Ja ku gjekemi edhe veten duke shkuar në pas kemi të përbash këta në këto vende. Në këtë pjesë po e gjejmë veten. Ju na tha disa nga vendet kryesore se çfarë mund të na mirëpres në Maltë, por isha kurioz se çfarë nuk duhet të humbasim në Maltë përveç një gjë që tani e di. Nuk duhet të humbasim pa shkuar tek furra juaj. Po, këtë nuk do ta humbasi asnjë shqiptar që jeton edhe që vjen për turizëm. Patjetër. Të shijojnë turistë shqiptare. Po. Edhe malteze gjithashtu. E nga aty çfarë është një gjë tjetër që thua, "Okay, keni parë shumë, po këtë e keni harruar." Dhe po keni harruar këtë gjë, nuk keni qenë në Maltë. Cila është gjëja kryesore që s'duhet harruar nga Malta? Nuk e di, ka shumë. Qofse flasim për vendet, duhet harruar asnjë mbina, Haldingli, janë shumë të bukura. Pasaj kemi Komino, normalisht si që thash, Valeta pa diskutim. Por në një gjë kështu specifike nuk di që atëm, si kur vjen në Shqipëri edhe nuk harrohet borshi, eksamili, e qaj në këtë. Nuk ka, sepse Malta shumë dhe një vogël edhe mund t'i vizitosh gjitha mërna ditës, gjitha qytetet. Unë ju kërkova një dhe sapo më dhatë 4 vënde që nuk duhet humbur, kështu që e bëre më së miri pikërisht këtë gjë. Po, Samir, në fakt se kemi mundësi ta vizitojmë kështu sa më parë të kemi mundësi. Ne po diskutonim të nesot nëse çfarë nuk duhet mungojë gjatë festave të fund vitit, nuk e di nëse ke një mendim, në fakt të fokusuam edhe nga ana shpirtërore, po edhe nga pjesa tjetër materiale që mund të mendonin pa tjetër. Dhe jemi kurioz në fakt, a kanë maltezët ndonjë gatim tradicional që e bëjnë kështu vetëm për festat e fund vitit, përveç Christmas cake? Vetëm Christmas cake unë kam, nuk është se kam dhe një gjë tjetër tipike si që kemi ne shqiptare që kemi varietete shumë ndryshme. Edhe ato prandaj kanë bërë edhe shumë porosi tek neve për shëndetlije, baklava e qajnë të gjona tjera. Pa diskutim tre leqja që nuk mungon në trezën e maltezve. Por qatë të themë të e për neve jemi gjatë gjithë kohës në punë, neve nuk kemi pushime për festa, neve mirëpresim edhe bëjmë njerëzit të lumtur me gatimet tona. Absolutisht, dhe fakti që ju bëni ëmbëlsirat është absolute që ju do jeni në punë për festa dhe sa mirë që maltezët pas kanë filluar të festojnë si ne me tri leqe tani. Po. Të gjitha gjërat tona tradicionale, ato i pëlqejnë, biles unë kisha bërë tani për festat e fund vitit, normalisht që e kam mbushur dyqanin me gjërat tona tradicionale. Të gjithë pa diskutim kush vjen aty nuk harron të marrë nga një copë të gjitha llojet të ndryshme që neve bëjmë. Edhe janë shumë të lumtur ma bëjnë mua. Më thonë gjithmonë që Esmeralda sa keni ardhur juve ne pushtojmë peshë. E po mirë tash ushqimet e shishme i kanë edhe këta. Sidomos për festa. Absolutisht. Esmeralda dashur, të falenderoj pafund që ishe me ne këtë mëngjes dhe për gjitha informacionet e tua. Të përshëndesim dhe do takohemi në Maltë tani. Faleminderit Mirësevini, ju presim në furën tonë në Birkirkara. Faleminderit shumë. Gjithë mirë, mirëpafshim. Faleminderit.